Parlamenti i Kosovës u përfshi të njëjtën nga përleshjet fizike ndërmjet deputetëve të Partisë Demokratike dhe përfaqësuesve të pushtetit. Përleshjet shpërthyen derisa kryeministri Albin Kurti po fliste për situatën në veri të Kosovës dhe pajtimin që është arritur me Bashkimin Evropian për hapat e parë drejt uljes së tensioneve. Fjalimi i tij u pengua nga deputetët e opozitës duke prohëritur dhe duke cilësuar si gënjeshtar. 7 baza policore janë në veri rrotull kufirit me Serbinë. 7 baza policore. Asnjë bazë nuk ka qenë më herët. Ju lutem policia brenda kuvendit. U desh ndërhyrja sigurimit të kryeministit për të vënë situatën në kontroll, ndërsa kryetari i parlamentit kërkoi edhe ndërhyrjen e policisë. Në hapje të seancës së parlamentit, deputetët e opozitës vendosën përballë ulësve të qeverisë bishkrimet që kishin të bëjnë me kritika ndaj pushtetit, pasi për disa ditë me radhë portali nacionale publikoi disa biseda të shefës së grupit parlamentar televizionit vetëvendosje Mimoza Kusari Lila me përfaqësues të listës serbe, përfshirë në kryetarin e kësaj partie Milan Radojčić, i cili është i sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara për përfshirjen në krim të organizuar dhe korrupsion. Milan Radojčić kërkohet nga drejtësia në Kosovë në ndyshimet për përfshirjen e friksimin e dëshmitarve në një rast gjyqësor të një orsi Brezovica. Emri i tij ishte përfshirë edhe në një akt akuzë rreth vrasjes së politikanit serb Oliver Ivanović, por një udhër arresti për të u tërhoqë në mars të vitit 2021. Kur kanë qenë qeveritë më hershme, ky krye kriminal ka qenë në Mitrovicë, ka qenë në Prishtinë. Tash kontributi jon është që është në hotelin Kopavnik. Zonja Musliu, ju lutem. Në anën tjetër të kufirit, po pendërprem. Në anën e Serbisë, pra. Lëvizja vetëvendosje në pushtet dhe Partia Demokratike në opozitë akuzuan në radhë tjetër për përleshjet e sotme, të cilat nxënë reagime vendase ndërkombëtare. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, tha se përdorimi i dhunës fizike si mjet për t'i adresuar pakënaqësitë, dallimet apo mosmarrveshjet politike është dëmi më i madh që mund t'i bëhet institucioneve. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeff Hovenier, tha se përdorimi i dhunës nuk është kurrë një mjet i pranueshëm për të shprehur mosmarrveshje. Ai shkroi në rrjetet sociale se në çdo demokraci shpesh ka dallime të forta, por dallimet duhet të zgjidhen përmes diskursit, një qëllim themelor i çdo legjislativi të demokracisë. Kryeministri shqiptar Edi Rama në reagimin e tij i bëri thirrje opozitës që të shbejë Kosovës me forcën e shembullit dhe jo shembullin e forcës, duke theksuar se kuvendi është vend ku luftohet me ide, me fjalë dhe jo me sharje me grushta. Edhe në orët e pasdites, deputetët e opozitës penguan vazhdimin e punimeve, duke theksuar se nuk ka kushte për mbajtje të seancës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.